është gjetur pa shenja jetë një personi gjinisë mashkullore në një fushë në fshatin Rogov të Gjakovës. Rasti ka ndodhur mbrëm rreth orës 21. Vdekjen e viktimës e ka konstatuar ekipi mjekësor në vendin e ngjarjes. Dyshohet se viktima ka vdekur si pasojë goditjes nga rufeja. Me vendim të prokurorit, trupi i pajet është dërguar për obduksion.